Трепчат të nëndë ka shënuar fitore në Mitrovic kundër Skenderajt me rezultat minimal 1-0. Vendasit ishin më të mirë gjatë të ndeshës dhe rastin e partë të mirë patën në minutën e 16 me këtë goditje të Kastriot Regjës. 4 minuta më vonë, veterani Elvis Osmani rrezikon pas një goditje nga këndi. Mirë po, këtë herë portieri Mysafir Burim Sadiku ishte në vend. 2 minuta para pushimit, kapiteni Shpëtim Idrizi ishte shumë afër që ta shënoj golin e parë për 89, mirë po edhe këtë herë Sadiku reagon për mrekulli. Krejt në fund të pjesës së parë, Shpëtim Idrizi edhe njëherë mundohet ta befasoj Burim Sadikun, mirë po sërish epilogu ishte i njëjtë. Në minutën e 52, pas disa kombinimeve të bukura të vendasve, me sfushori ofanziv Labinot Jetullau del përball me portierin Mysafir, mirë po nuk arrin tan poshtë atë. 20 minuta para fundit të ndeshës, një tjetër aksion i bukur i 89-ës ja hap mundësinë Fethim Kasapit që të shënojë, mirë po goditja e tij përfundon në transversale. Vetëm 4 minuta më vonë, sulmuesi Kastriot Regja e lëshon rastin më të mirë në ndeshje duke gjuajtur jashtë portës kur ishte përballë me portierin Sadiku. Dhe në minutën e 80 të ndeshjes, pas një mori rastesh të huqura, Fethim Kasapi arrin më në fund të realizoj golin e fitores për Trepçën 89. Disa minuta më vonë, Drenicakët e regjistrojnë rastin e vetëm në këtë takim me këtë goditje të Besim Bajraktarit. Në fund, Trepça 89-1, Drenica 0.